për pushtetin e arsyetuar, ndërsa për opozitën i panevojshëm, edhe rishikimi i dytë i buxhetit në afat vetëm prej një muaji përplasi deputetët. Ministri i Financave Kiril Minovski deklaroi se rishikimi synon destinimin e fondeve të nevojshme për kompenzimin e dëmeve nga vërshimet. Do të doja t'i përkujtoj deputetët pamjet e vërshimeve katastrofale, që mira qytetari la pa asgjë me plot kuptimin e fjalës. Ditët e ardhshme në kuvend nuk diskutohet vetëm rishikimi i buxhetit, por flitet për fatin e mira qytetarëve të cilët kanë nevojë për ndihmë, tha Kiril Minovski, ministri i Financave. Nga Partia Demokratike Shqiptare opozitar akuzon se mos investimi në infrastrukturën e kanalizimit, në veçantë në zona me shumicë shqiptare, është shkaku për katastrofat nga moti. Me fatkeqësinë elementare u prekën edhe disa vendanime me etni maqedone, të lëna në pas dorën, ndashta pikrisht sepse janë rajone ku janë me shumicë shqiptare. E them me bindje, nuk mendoj, po me bindje e them. Sepse vetëm shifra në buxhetin e 2016-ës për infrastrukturë, investime kapitale flet mirëfilli për investimet. Tre vendbanime shqiptare që janë 2-300.000, 3-400.000 banor për ujësjellë që kam qanën, janë të ndara 38 milion denar. Dërsa për investime kapitale në infrastrukturë, në vendbanimet Macedone, janë 5.5 miliard denar. Me përqindje i vije 0.69% për këto tre qytete, rajoni Likovës, Tetovës, Kërçovës, 0.69%, dërsa 99.31% për vendbanimet Macedonasë. Këto janë shifra cilët janë nxjerrur nga prej buxhetit. Ndërsa nga ana tjetër, Bashkimi Demokratik për Integrim i bëri thirrje Ministrit të Financave që të përshpejtoj pagesën e kompenzimit të dëmeve. Debati për rishikimin e dytë parashihet të zgjatë 10 ditë, ndërsa më 19 tetor do të gjendet në seancë plenare. Me rishikimin duhet të sigurohen 36.4 milion plotësues për dëm shpërblimin e familjeve të goditura. Nga LSDM-ja thonë se nuk ka nevojë të thellohet deficiti nga 3.6 në 4% nga prodhimi bruto vendor ose për 32 milion euro, nëse qeveria shkurton 1.2% nga shpenzimet jo produktive. Ata i bën thirrje qeverisë që të heqin dorë nga kopshti i parajsës dhe rrotës panoramike.